Pompa e ujit është një pjesë shumë e rëndësishme e motorit të makinës. Ajo kujdeset për qarkullimin e lëngut ftohës në motor, pompon ujë coolant përmes bllokut të motorit dhe radiatori. Parandalimin e mbinxehjes. Pa pompë uji funksionale, motori mund të mbinxehet dhe të dëmtohet seriozisht. Ruajtjen e temperaturës normale të punës së motorit, sidomos në udhëtime të gjata apo në temperatura të larta. Pra, pa pompë uji funksionale, motori nuk mund të ftohet si duhet. Kjo mund të shkaktojë dëme të kushtueshme. Kur zgjidhni një pompë uji për makinën tuaj, është mirë të përqendroheni te marka të besueshme që ofrojnë cilësi, jetëgjatësi dhe performancë të mirë. Këtu janë disa nga markat më të vlerësuara dhe të rekomanduara në tregun automotive. V. Graf. Shpesh e renditur si një nga markat më të mira në testet e pompave të ujit. Pierburg. Cilësi e konsideruar e lartë dhe përdorur edhe nga prodhues origjinal e për disa makina. Bosch. I njohur në tregun automotiv, shpesh ofron cilësi dhe qëndrueshmëri. Contitech, e Daico, Ashika, marka që shpesh shihen në tregje pjesësh këmbimi.